Përshëndetje shikues të nderuar, mirë se po shihemi edhe këtë dështune me motin në Pronja. Masa të ftofta dhe të lakshta po lëvizin drejt vendit ton, të cila do arrin ditën e sotme, duke sjellur gati në të gjithë vendin reshje shiu. E në zonat malore presim të ketë edhe reshje bore, ndërsa në zonat të caktuara mund të ketë edhe vërshime. Tani kemi Prishtinën ku do filloj nga 1 deri në 10 gradë Celsius me mot të kthjellët. E pastaj kemi Prizrenin ku presim të ketë reshje shiu dhe temperatura do arrin nga 0 deri në 8 gradë. Gjilani do të ketë mot të kthjellët duke filluar nga -2 deri në 2 gradë Celsius. E Ferizaj do filloj nga -1 deri në 3 gradë ku ne presim të kemi edhe reshje bore. Gjakova do të shënoj temperaturat më të larta nga 0 deri në 8 bashkë me Prizrenin për ditën e sotme. Podujeva do filloj nga 0 deri në 4 me reshje shiu. E Mitrovica nga 1 deri në 4 dhe Peja nga -1 deri në 5 gradë Celsius. Po vazhdojmë me rajonin ku presim të kemi mot të vranët këtë vikend me reshje shiu të kopaskoshme. E në pjesën e Shqipërisë kemi Tiranën ku do filloj nga 8 deri në 14 me shi, kurse Vlora do ketë mot të kthjellët duke filluar nga 7 deri në 16 gradë Celsius. E pjesa e Malit të Zi do ketë reshje shiu, ku kemi Ulqinin që do filloj nga 7 deri në 13 gradë Celsius. E tani po kalojmë në pjesën e Maqedonisë së Veriut, ku Shkupi do të zë temperaturat me minus nga -1 deri në 4 me reshje shiu, e ku Ori do filloj nga 7 deri në 10 me mot të kthjellët. Kemi ca vende të përzgjedhura për Europën ku moti kryesisht do jetë i kthjellët, por në disa vende nuk do të mungojnë edhe reshjet e shiut. Kemi Ciriun dhe Stuttgartin me 5 deri me 7 gradë Celsius, ku presim të ketë reshje shiu, e pastaj Gjeneva do filloj nga 5 deri në 6, kurse Frankfurti do filloj nga 5 deri në 8 me reshje shiu. E në pjesën e Italisë do ketë mot të kthjellët, ku Roma do filloj nga 4 deri në 13 me intervale kohore me diel, Stambolli do filloj nga 5 deri në 14 me temperaturat më të larta për sot. Duke lënë Europën do shohim që vendi jon për nesër do ketë temperaturat nga 3 deri në 11 me mot të kthjellët. Kurse moti për 5 ditët e ardhshme na pret me kthjellime, duke filluar nga hënja me të martën që do fillojnë nga 3 deri në 10. Pastaj të mërkurën kemi nga 1 deri në 8. Ejtja po ashtu do ketë mot të kthjellët duke filluar nga 3 deri në 9 dhe të premten kemi nga 0 deri në 4, ku presim të kemi intervale kohore me diell. Shikues të nderuar, ky ishte moti për ditën e sotme në Kosovë rajon Europë e Mëgjër. Ju faleminderit që na ndeshni. Unë Elsa ju uroj një ditë sa më të mbar. Ju miru pafshim.